Unë quhem Orkita Driza, jam martuar në moshën 13 vjeçë e 7 muaj. Njëra nga motrat e mia që ishte, ishte më lart pak më e madhe se te unë, vuante me një sëmundje të rëndë, nga veshkat, të dyja veshkat i kishte jashtë funksionit për jetën, ishte në rrezik vërtet për jetën. Dhe mamaja ime vendosi që të bënte motrën operacion, që të më martonte mua me dikë tjetër dhe të bënte motrën operacion, sepse ky njeri që më mori mua për djalin e tij kishte muhabet shumë me doktorët e Durrësit. Dhe mamaja kishte diskutuar, ajo zonja punonte në fshes me mamin, edhe i kishte thënë, nëse ti më jep gocën e vogël për mua, atëherë unë do bëj ç'është e mundur që ta kthem në jetë vajzën tjetër. Ky ishte një detyrim ndaj familjes, edhe unë e bëra për hir të si me motre për t'i shpëtuar jetën. U mundova, si thon asaj, nuk dija ç'ishte buri, nuk dija se çfarë po bëja, thjesht e dija që unë do rija si shok e shoqe me të dhe motra im do shpëtonte nga rreziku. Ai vërtet ishte i verbër, po ishte alkoolist, nuk rinte në shtëpi. Unë isha 13 vjeçë e 7 muaj, ishte 24 vjeç në atë kohë. Dhe martesa zgjati 15 vite, mbasi unë bëra 4 fëmijë me këtë që kisha. Dhe pastaj durova. U detyrova që ikej sepse nuk mund të rinja dot më. Më vajti vajza Bleona 11 vjeçe, edhe më erdhi dikush ma kërkoi po nga komuniteti, po ishte egjiptian. U detyrova, thash për mua si ta ketë shkruajtur Zoti jetën, thash për paktën vetë di që do flej rrugëve, për paktën vetëm fëmijën ta kem të strehuar, sepse nuk njihja ndonjë këtu që mund ta strehoja fëmijën. Po faktikisht jam ndjer shumë e penduar, por më bëri jeta, fatkeqësia e jetës. 11 vjeç, domethënë e kam fejuar gocën 11 vjeç, 12 vjeç e ka marrë ai djali, e ka mbajtur në shtëpi. Domethënë kur ka bërë goca 13 vjeç e gjysmë, pastaj domethënë që zerës u martua. Vajza është shumë mirë me atë, vërtet ai alkoolin se pin, shoqërinë e keqe nuk merret, shikon familjen e vet. Vërtet del me riciklime që punon me mbetje, por vajzën ma mban shumë mirë me kalam. Unë sot me këtë ditë unë thëmë unë s'kam nevojë më për burrë, pse jom burrë vetë, kam vujtë shumë, që i do? Më mirë shiko hallin tënë, shiko fëmijët e tuaj. Unë jam 40 vjeçë, i bëj tani me datë 22, po jam gjyshe. Unë i bëj një mesazh të gjithë këtyre nënave, vërtet ne vetë jena martuar në një moshë të vogël, por të paktën fëmijëve tanë t'i japin një arsimim të mirë, dhe fëmia mund të martohet në një moshë e pakta 20 vjeç, e pakta. Unë e martova se mbeta në rrugë, ku mund ta çoja unë vajzën time. Pra ma t'isha në një shtëpi me vajzën, kisha një shtëpi personale, siç jam këtu për shumë, me vajzën time, normalisht unë do ta arsimoja fëmijën. S'kishte nevojë vajza im për burr 11 vjeçë, 12 vjeçë, 13 vjeçë. Ta arsimohesh, të shkonte në një punë, të punonte për veten e saj në një kurs, për veten e saj, jo për mua, për veten. Unë do punoja vetë edhe për fëmijën, që fëmia im të ishte dikushi.